Nisim raundin e parë, do nisim me Albanin, që është i pari në djathtë në time. Ju lutem tregoni fotot dhe pastaj pyetjen e parë për të. Përpara pyetjes. Bodyguard në Francë, do të thotë. Pjesërisht. Thotë shoqë që je kështu. Jo, ka dalë edhe foto e tillë ashtu. Pastaj të është djegur pia me siguri aty mes. Që po nuk është djegur, është pia që po shërbehet me CO2. Me dioksid karboni. Më fal, me NO3. Me azot. Me azot. Me azot. Pastaj këtë e ke bërë sot, se jemi të njëjtën xhaket. Po, kjo është xhaketi bie në sy, se është ngjyrë. Okej. Mëtej, prapë në Francë, shumë i lidhur me Francën. Ne Francë. Po, pyetja që kam me Francën. Kështu që të shohim si është pyetja. Më jepni lutem pyetjen e parë me dy alternativa për Albanin në raundin e parë. Sa Allah thotë nga ishte Bonaparte. Francez ka qenë, ja. Pyetja është. Qyteti Lionit ndodhet në kufi me Spanjën. Kjo është e sakt apo është e gabuar? E gabuar. E gabuar. Prerë, Albani është e gabuar. Çojmë nëse është e gabuar. Po, është e gabuar. Pra, është sakt, është e gabuar. 5000 lekë. Bukur, shkojmë pa unë kërkohet e ke dyta pyetje, është edhe me 4 alternativa, për Albanin. Diçka ndryshoi, po do e theme më vonë se nuk me lë regjia. Dy lumenjt që kalojnë në Lion janë Saoni dhe Roni, Sena, Luari, Aporini. Te Sena më duket që është. Te di ti. Sena. Roni, se Sena kalon lehtësisht në Paris, pak, një qik, një cep, një bryl. Megjithatë, pa problem Alban, një vetëm raundin e parë. Nuk na prish punë asnjëri për jush. Gabimi i vogël në një pyetje. Shkojmë tani tek e treta, që është ajo quhet pyetje e hapur pa alternativa, më jepni lutem foto dhe pyetje. Pyetja për ty është si quhet ekipi i futbollit të Lionit? Fakti është e thjeshtë. Lion. Raundi i parë, po tash dhe ju Lion. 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 A është Lion? Olimpiku i Lionit ishte ajo që kërkoni. L'Olimpik de Lion. Okej. Okay. Jo, e di që është Olimpik, po mendova se do i thon thjesht gabimin. Që është kur nxitohesh. Pra pa problem, ja, marrim mësim tani që mos nxitohemi në pjesën e mbetur të raundit të parë. Okej, okay, këto ishin tre pyetje e para për Albanin.